Ринома! Хорошенек, я бігірле! Мінбрама! Та да, що вмікче, я курішим і старіше на штопін немаве та мільйонерів. На шоу куїцін ми та фамшим на бот, куш до та бохет! Свіданті нга Приштина, Рагіп Авдіяй, баруар пър математик, по нікосиш студіоні пър шкенцат комп'ютерике. Не këtu e lam bisedën ton, por deri këtu do më në shtipun asaj që sa unë zemë, sa u bëm gati për të filluar sfidën, në fjallë Aragongu, qëfar ndodhi me ju gjatë kësa jave? Po, vazhdova punën. Normale se mos ke qëndruar pa punë, të lutem. Aha. Po noj në administratën të atin muve të Kosovës. Si veni me tatimet, që apo ku gjeni nga këta që s'kanë fuqi u afusni? Atyre që shumë skrojni me ata? One punoj të Departament Teknologjisë Informative. Po, nuk e direkt lidhe me gjobat me këta. Me kështë qëroj është sot? Jam e shokun tim, Regjepin. Edhaj është punëtor në ATK, jemi kolegë. A ishë punëtor në ATK? Po, edhaj është. Me shumë uroj kërë shoqëri dhe misit të zja, sepse në fundi duhet këptuar që trimi mirë me shok shumë thonë. Besoj se regullat e lojës, i dini, i njifni, gjithsesi janë 15 pyetje, të ndara në 3 nivele, niveli parë garantuar 250 euro, niveli i dytë 1750 euro, dhe premjo e madhe 50.000 euro. Shkurt si ju thrasin? Gipa. Gipa. Gipa, mirë është gjatë lojës të përdorësh dhe 3 ndimat, janë 3 miqë të tu, janë miqë të përjetëshëm të këti formati, janë telefonoj një mikut, ndima e publikut dhe 50 me 50. Mirë është i përdorësh sa më largë, aqë më mirë. Atere, pyetjen e parë për Gipën. Me çfarë llogariten artikujt në supermarket? Eurospot, hot dog, barcode, tap code. Përgjigja ime sa e fundit është në nëse, barcode. Të është dënë mundësia me fjallë, e? Po. Kiba, po. E sakt. Pyetja e dytë. Vizatimin apo pikturën që paraqet një pamje nga natyra e quajmë portret, peisazh, alegori, ilustrim. Përgjigja ime e fundit është nënb, peisazh. E sakt. E sakt. Vazhdojmë me pyetjen e tretë. Cili nga gjitarët nuk mund të kërcej? Kali, lepuri, elefanti, kanguri. Dhe më thënë përgjigja ime e fundit është në nëse elefanti. Ske parë që kërcen elefanti? Sa është pesht madhe. Si? Po ku pyet elefanti për pesh, Gipa? Elefanti po dëgjoj muzik shkatrohet. E sakt. Vazhdojmë me pyetjen e katërt. Çfarë spektakli mund të ndjekim në një çadër? Çadër, e ke parasysh apo jo? Ato të mëdha. Po. Opera, film, teatr, cirk. Unë mendoj edhe përgjigja ime e fundit është në D, cirk. Cirk. E sakt. Vazhdojmë me pyetjen në të cilën ju arrini nivelin e garantuar 250 euro. Në trevën e Lipjanit ndodhet një monument natyror që njihet si shpella e Dragobis, Gadimës, Demës, Radaçit. Përgjigja ime e fundit është në B, Gadimës. Këtu e kam vizitu një herë këtë shpellë. Në më thonë është një dhe shpellat matë. Ku ndodhet kjo shpella? Në Lipjan. Lipjan? Po, është në fshatin Gadime. Po? Si, për çfarë është karakteristike kjo shpella? Janë ato stalaktitat edhe stalakmetet që janë... Stalagmitet? Po. Më thonë... është kështu që shkojnë vizitore, vizitojnë? Po. Ashtë veçanë? Po. Interesante. Në diçka tjetër karakteristike nuk ka. Jo.
Përveç se që përmendëm Lipianit, mos bëjmë reklamë zbet, apo jo? Ai takon. Është sakt. Është sakt. Ju keni premierë që fund të gjithë në kohë të vjetë. Ne që punon në institucionet tatimore, duket e vogla e shketa, po është shumë. Të mirë. Ha? E mirë është. E mirë. Recepi, ju punoni me... Me Gipin. Gipën? Po, me Gipën. Ashtë i dhëm pas kujtëseve Gipa, apo është mania thjesht nga që punon në një organ tatimor, thjesht të vetë e atjetë të marë ca para? Gipa o gjithanëshëm, po së punve që i kryinë, dhe më thonë, administrata tatimore jep kontributin maksimal për atë institucion ku punon. Thonë edhe ku në të lirë, dhe më thonë, besoj që gjatë vikende, mirët me ledzime dhe gjatë pushimit, masi ta ban një orë pa uzë mas orës 4, dhe më thonë mas orës 5, dikon mirët me ledzime, shpesh. Po ju ku e dini që ky pas punës merë me ledzime, ju jeni shok në puna, po edhe pasi mbaroni punë të vetë e shikon nëse ledzon, kjo pas ledzon? Na një mi moti, kështu që pëse që a ndryshimi shka mund me ndryshu shumë mas martes e stina është dikon 10%. Ska ndryshuar më shumë, e? Në raportet mes me, dhe më thonë edhe Gipes, dhe më thonë s'ka ndryshu shumë, veç që puna kohës. Mua s'm'ka ndryshuar martesa fare. Unë s'ka mujt me vrejt. Që në momentin, të gjo mua mos u marto. Por fatë mirë, jam martuar. Jam martuar? Jam martuar, unë. Oj, ziu ti. Që ke viktimizuar. Sakrifikova, dhe unë. E kupton qëfar shoqirie që jemi. Ne po flasim këtu që gjoja ka dhunë ndaj grave, ndaj femrave. Dhe po flasim imi tre bura, kur gratë po në thonë një 10%, 15%. Jo, ku ishe, pse ishe, nga vajte, pse vajte, tjera. Mjerë ne do kryojmë një shoqatë. Në shoqata për mbrojtjen e drejtave të burrave. Nduket s'ka ende. A? Nduket s'ka ende. Do bëjmë, do t'a bëjmë. Edhe kur të vim, kur vim ne në atë mbledhje, mi këshu me nofë, la. Atere, të kthemi tek loja. Pyetja është, si quhet një pik njësi e vetme në monitorin e kompjuterit? Byte, scope, bit, pixel. Unë mendoj edhe përgjigja ime e fundit është... Po mendon ti me shkencat kompjuterike, po mendoj. Mund të mund po mendoj. Në ndë pixel. Në ndë pixel. Sa ke që ke filluar me shkencat kompjuterike? 2008. Ah, pas ke shpejt. Prandaj thash unë që ne ka që i sakt. I sakt! Vazhdoj me pyetjen e 7. Për fëmijët që lindin të ngjitur, zakonisht quhen si vëllezrit, siamez, kinez, skocez, vietnamez. Përgjigja ime e fundit është në no, siamez. Që është kjo? Përgjigja ime e fundit për këtë pyetje. Po pse nxitosh? Po, kinez nuk janë, skocez nuk janë, vietnamez, jo. Ke parë vietnamez nga afër? Ke parë? Jo, nga afër vetëm ai në televizor. Po së tregon televizori çdo gjë, do të shikosh nga afër. Po gjithsesi kalojmë për pak momente publicitet, ky është një rast i vetë. Publicitet. Rikëtheni sërish në show-un tonë për balme, kam zotin Ragip Avdija nga Prishtina. Në përgjigje të pyetjes 7, për fëmijët që lindin të ngjitur zakonisht quhen si vëllezrit siamez, kinez, skocez, vietnamez, përgjigja përfundimtare e Gipës është për siamezët. Që për mendimin tim, sepse... Si për mendimin tim? Po, i sakt. Se të thoshe vietnamez dhe njësoj kemi vietnamez, kinez, japonez, një fityr nga duken. Po kështu thonë që edhe ata për ne. Thonë që edhe ata një fityr duken. Po të nashkone dy thoshe nga siamez. Atere vazhdojmë me pyetjen e 8 për Gipën. Logoja e Amnesty International është qiriri i rrethuar me.
Trëndafila, Ferra, Tela Gjëmbor, Tela me Gjëmba, Zinxhir. Këto përshkojnë edhe Tela Gjëmbor, edhe Zinxhir, edhe Ferra. Po dhe Driza po t'i qojmë, i tëre me Gjëmba janë. Po në këtë pytjo ne kisha kërku ndimin e publikut. Ndimin e publikut? Po. Publiku, jemi gati? Pultja, telekomandën, pyetja është. Logoja e Amnesty International është qiriri i rrethuar me Trëndafila, Ferra, Tela me Gjëmba apo Zinxhir? Në qovë se jeni gati, votimi fillon tani. Po, da i besoj publikut, dhe përgjigja ime fundit të shnëmësër. Është të themeluar në Londër në vitin 1961 nga Peter Benenson, sot Amnesty International. Është organizuar, është organizata prise në fushën drejtave të njeriut në botë, ju keni parë gjithandeja ndërhyrjet për të respektuar lirit njerëzore. Kryesisht tek ne sidomos është për, jo vetëm për lirit e drejtat njeriut në përgjithësi, por kryesisht tek gazetarët, shkelja e liris në media e tjera tjera dhe gjithsesi të kthemi tek ajo, publiku ju ndihmoi dhe ishte tepër i sakt. Vim tek pyetja e 9. Shitja e një malli nën vlerën e shpenzimeve reale të prodhimit të ti njihet si leasing, dumping, pumping, fixing apo gjumbi gjumbi olullë? Pra leasing, dumping, pumping, fixing. Ju keni blerë makinë? Jo. Jo, në qofë se ka blerë dikush tjetër. Një makinë është forma e leasing, në cilën e merë makinën dhe fillon e paguan me ratë, me këste. Fjallë e quet, kjo është forma leasing e blerës e makinës. Këtë të the me garanci absolute se ka marrë vetë një makinë të tilë. Kështu që në këtë mes për të ndimuar, për të arëzoj këtë si variant. Së duhet nëzituar, në qovë se ashtu pasaj kërkon ndimën tjetër, të të jetësi? Kërkojnë 50-50. 50 me 50. Atëre, lutëm regjia, 50 me 50, dy mundësit më të mira për të mbritur të përgjigje suksesshme. Dumping dhe pumping. Për këmë ndonë të për nga këto dyja? Se që duke si ping pong në pamje, po dumping, pumping. Ose në gjitho, se të nërëpshme i përgjigje për të nëtare dhe vajte automatikisht 250 euro. Mençuria juaj, është... Se në këtë rast, se së po mundë, do ta telefonat i miku. Telefonat e i miku, të kush është miku? Është një shok, Faruku. Faruk. Faruku? Po. Gjullutë me regjia të mundur bisetën me Farukun, telefonin. Zile Amerike mundu kjo. Alo? Faruk, përshëndetje? O, përshëndetje. Si jeni? Agrollaka nga show kuici, kush do të bëhet milioner? Si jeni, zotri? Mirë mbrëmë, mirë mbrëma, përshëndetje. Mbrëma, faleminderit, ju mirë. Përballë me... Përshëndetje milionerit. Faleminderit. Përballë me është miku juaj, Ragip Avdiaj, Gipa. I cili në to momente ka nevoj... Gipa? Ka nevoj për ndihmën tuaj. Duam një përgjigje të sakt, më sakt, Faruk. Janë 30 sekonda ko. Shpesoj të mund t'i dhimoj. Uroj dhe unë. Atere pyetjen nga Gipa, 30 sekonda ko. Të lutem i sakt. Shitja një malli në vlerë në shpenzime vërale të prodhimit të ti, njihet si dumping apo pumping?
the social dumping. Okej, faleminderit. Nuk jam 100% i sigurt me merr edhe vetë vendimin. Sa mirë, po the social dumping. Okej. Okej. Ha, admet mi. Si tha Faruku, 100% i sigurt jam, po ti merr vendimin vetë në fundit. Të thash që pak a shumë më duket se doli fjala ime. Do ti besoj Farukut. Si mos? Do ti besoj. Do ti besosh Farukut? Po. Po një minutë, më dëgjo mua. Mos u ndito. Nuk kam dëgjuar fjalë të mira për Farukun. Mendoj një error, po deshe të lutem. Do ti besoj. A? Do ti besoj. Përgjigjja ime e fundit është nën B. Ah, Faruk, Faruk. Çaj bëre shokut. Po pse? Unë sa të thash, mos e rama mos. Çfarë shoku ke Farukun? Kom pas edhe cimer, shok. Kemi banu bashkë. Cimer nuk e di çfarë do të thënë. Shok dhome. Shok dhome. Po, gjatë studimeve. Pa, nda ishte kaq i saktë ai. E sakt. Politika ekonomike në vendosjen e çmimeve e dënueshme në të gjitha legislaturat e vendeve të zhvilluara, bez zakonisht për të fituar tregun ndërkombëtar. Kjo është një politikë kahershme ekonomike. Dhe tani të vim tek pyetja e 10, në të cilën Gipa, Agroni, pyetja në mes, ndihmat marruan. Marruan. Atëherë pyetja e 10. Uroj tregosh i sakt, 1750 euro nuk janë pak. Hong Kongu është një prej dy regjioneve administrative të posaçme të Republikës së Kinës. Cili është tjetri? Tajvani, Singapori, Macau, Shanghai. Hong Kongu deri para disa vitesh ishte nën Britaninë, u bashkua me Kinën, etj. Çfarë din përgjithësi nga këto? Që të mos nxitohemi për një përgjigje fundjetare, nëse di mund ta shpjegosh diçka. Po. Kongo, në Kinë ke qenë 5-6 herë besoj? Jo, vetëm kam dëgjuar se ishte në radio në gjuhën shqipe që ishte në radio. Ajo ka çaflet po, kinezë po, për ne në shqiptarëve kinezë na ka pas dobësi. Vdiste Kina po mos kishte motrën Shqipëri afër, nuk jesë një mirë punët. Që është zhvilluar aq që Kina është zhvilluar nga ne shqiptarët. Që kanë pasur radio shqiptare, prandaj është zhvilluar. Ne i mësuam edhe për duhet futboll. E di apo jo? Ka qenë i madhi Loro Boriçi që ka mësuar futboll. Se Kina kur vinte këtu ne i rifni me rezultate basketbollistësh. Për shembull, Partizani 64, Kina 2. Ja lini vetë dy gola ne. Sepse urdhër jepte urdhër komitetit qendror. Lini dy gola Kinës. Kupton se do të lini gol. Tani hajde bëj ndeshje me Kinën po ndeshje. Kupton shoq çfarë kemi investuar, prandaj na e kanë Lejfenin e ke dëgjuar nga që mblidhim Gozhda e Bollona i dorëzonim neve që të kurselim. Okay. Zdike shumë nga Kina. Asu s'kam qenë në Kinë, po e njoh mirë. Atëherë kthehemi tek pyetja. Çfarë di për këto? Singapuri nuk është. E po ja, prandaj të thash që merru një çik me pyetjen që të dalim të shkojmë drejt një përgjigje të saktë. As Macau nuk po tingëllon që ka lidhje me këto. Edhe mendoj se Gipa edhe në gjepin braba po ma bën me shenj i thuaj stop thot, tryqu thot për ty. Okej, po të rrhiqim. E fundit? E fundit po të rrhiqim. Pa. Pra, sfidanti në këto momente, e ndërpër të lojnë duke u të requ, duke do të vetër shumë të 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 kire të së një e o. Pra, në qoftë të se, alternativa ishte e që do të thoshe pa tjetër një version. Kush do të ishe versioni juaj? Këtë do thoshe? Pa, thua të njëse kemë bjurë. Tajvani. Po, Tajvani, në atërë po të temë. Tajvani është shtetë në cilën në pas revolucionit popullor, në 1949, Chiang Kai-shek,
në Tajvan, pra ishin këto forcat kundra Partisë Komuniste, kundra Mao Zedongut, krijuan një shtet Tajvan që sot e kësaj dite, për vetë e njohin si Republika e Kinës, njifen, nuk i pranon, Kina nuk e njeh, edhe ata rrinë në të vetën, kuptohet, pra nuk është brenda konceptit, Singapori është shtet më vete, Shanghai është qyteti më i madh që ka Kina, dhe alternativa jote ishte e gabuar, sepse është Macau. Në krahasim me Hong Kongun që ka qenë koloni britanike, Macau ka qenë koloni portugeze. Deri ku nuk kanë shkuar këta portugezët, më bojë. Autoritetet kineze u është dorëzuar në 20 vjetor të vitit 1999 dhe këtë lloj statusi special do ta gëzoj 50 vite pas dorëzimit. Bëre mirë që u të roqe, ose më sakt, bëre mirë që më dëgjove mua, të lumë të mua, që të thash ikë. Faleminderit. Faleminderit që ishe pjesë e lojës, publiku, përshëndesim Gipën dhe për fjalli. Faleminderit. Kërëm të mirë, kërëm shmirë. Dhe kuptohet emocionet që prodhon çdo kandidat, çdo sfidant, janë të veçanta, janë specifike për secilin. Secili prej jush krijon një histori të vetën në show-un ton. Prandaj, është e rëndësishme siguria, emocioni negativ, largoheni, sepse për fatin e mirë kemi një publik që na mbështet, një publik që do me patjetër që ju të mbrini sa më larg, natyrisht edhe unë përballë juve, natyrisht që jo thjesht ju shikoj me buzëqeshje, po jam me ju. Jam me ju duke menduar që qoftë edhe me një shikim, qoftë edhe me një lëvizje, në një farë mënyrë të jem brenda tonit si tuaj. Prandaj mos u nxitoni kur jeni të ulur, kur i përgjigjeni, sa më larg të jepni, të i përdorni të tre miqt, aq më mirë është për të mbritur një shumë sa më të madhe. U bë java e dytë që në përgjithësi lojtarët e kanë ndërprerë, janë treguar të mençur në thonjzat, themi, që janë tërhequr duke marrë një shumë, duke futur në xhep jo pak, por 650, 850, 850 nuk janë pak në fundit. Prandaj dashur miq, në momentin që njëri prej jush do të bëhet pjesë e lojës, bëjmë gati me një herë, ngrojmë gishtat për të bërë përgjigje më të shpejtë, por para se të vim aty, unë më një herë do të kërkoj nga regjia njëri pas tjetrit, domethënë për kandidatët, cilët janë kandidatët që do të vazhdojnë pra garën në këtë javë. Fillojmë me prezantimin. Edmi Meta i Tiranë. Inil Dapeto, Vlorë. Edmond Asani, Peshkopi. Gjemal Aslani, Shkrup. Fitnete Azizi, Shkup. Fikret Emini, Shkup. Sihana Kaba, Dibër. Bledar Valca, Tiran. Dhe tani është momenti për përgjigjen më të shpejtë. Bëjmë gati? Në këto momente, i dashur mik, me që bërë atë me dy gishta, tani mundohë televizri një gishë shumë shpet, që të bëjë tamam fitus. Okej? Okay? Jemi gati, i lutem me regjia, pyetjen. Rendit një këto shpez duke filluar nga më e vogla. Pulbarda, struci, kolibri, shqiponja. Ndërkohë regjia na ndihmon për të dhënë përgjigjen e saktë, besoj se kemi mbritur. Atëre, kolibri, pulbarda, shqiponja, struci. Po më shpejti kush është? Edmir Metaj. Kusë erdhe, kusë erdhe. Je gati, Edmir, shkojmë. Vazhdojmë pra lojën pas kandidatit të parë i cili ishte i mbartur nga java e kaluar. Jemi me lojtarin e radhës, sfidantin e ri, një djalosh i ri, ndoshta më i riu që kam pasur ball për ball deri tani. Quhet Edmir Metaj nga Tirana, vijon Fakultetin e Shkencave të Natyrës, dega informatik 18 vjeçar? Po, vitin e parë. Vitin e parë. Po. Kandidati më i ri që ka marrë pjesë deri tani në Milioner, dhe kjo është ngjarje dhe një dorëzim patjetër duhet.
Je shumë i pasionuar pas kuiceve? Po, sigurisht. Duke luajtur këtë lojë edhe në shtëpi dhe vendosa që ta aplikoj një herë për të provuar dhe veten, njohuritë mia. Domethënë do arri atë nivel që kam arritur edhe në shtëpi me këtë lojë. Thjesht është vetëm për këtë apo mase bashkë me shokët dhe shoqet e kursit e ke diskutuar, ke thënë, keni për të më parë? Po, do marrë pjesë në shokë kuice, do të shikoni po, se kush është e miri. Po, dhe kjo është. Kjo është një ranë. Ana tjetër është, mos ndoshta në këto momente je duke dashuruar një vajzë, ajo akoma s'po t'je përgjigje, ti do t'vit marrësht sa pare këtu, të fitosh, ti fitosh zemën vajzës. Ja. S'po va ki. Ja. I kap me dhunë. Ja, s'po dhunë, ja. Nese, nese, Edmir, duke qenë informuar për lojën, duhet të dish se rregullat e lojës janë njësoj për të gjithë, janë 15 pyetje të ndara në tre nivele, niveli i parë 250 euro i garantuar, niveli i dytë 1750 euro dhe premio prej 50.000 euro që unë uroj të ambrish. Nikosisht duhet përdorësh të tre ndima, telefonoj një mikut, ndima e publikut dhe 50 me 50. Në momenti kur ju do ma bëni me shenjë që je gati për të filluar lojën, unë të filloj pyetjen. Okej, okay, jam gati. Je gati. Ja i qet. Po. Impresionohesh nga publiku, ti jep ndonjë lloj emocioni negativ që se, ë? Besoj se vetëm emocion pozitiv mund transmetoj negativ. Bravo. Atëre pyetja e parë për Edmirin. Do të fillojmë duke qeshur ose me buzën në vaj, gaz, halv, gazoz. Atëherë përgjigjja ime përfundimtare është B, gaz. Sakt. Sakt. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Nëse stralli, diku po i thon apo? Po. Goditet me një cop metali, ai do të prodhoj arë, shkëndija ose xixa, frik apo muzik? Atëherë mendoj se është B, shkëndija. Përgjigjja ime përfundimtare është B, shkëndija. E sakt. Pyetja e tretë. Kush mund të jetë i ulët i jetesës dhe i dy fisht? Standardi, sozia, tavani, regjistri. Atëherë vetëm standardi mund të jetë i ulët i jetesës dhe i dy fisht. Pra përgjigjja ime përfundimtare është A, standardi. Bërë mirë që i ke lënë 3, lënë dhe pyetje 3 është i sakt ti e. Dhe 100 euro. Kalojmë në pyetjen e 4. Cila nga këto figura geometrike përdoret për të treguar edhe një kompeticion ciklistik? Katrori, trekëndshi, rrethi, rombi. Atëherë, përgjigjja ime përfundimtare është C, rrethi. Ke marrë pjesë në një rreth ciklistik? Ja. Çto duhet ishte i sakt. Vazhdojmë me pyetjen e 5 në nivelin e garantuar të 250 eurove. Pyetja është, cila ofertë është si asnjë tjetër? Telefono gratis, fol pa merak, super natural, super in ring. Atëherë, përgjigje ime përfundimtare është D, super in ring. Si asnjë tjetër. Je sigur? Ti edhe për gjithë përfundimtare, je i sigur? Kalojmë të pak momente e publicitet dhe këthemi për sëri në loj. Jeni në show kuicin më të famshëm në botë, kush do të bëhet? Kam për balë kandidatin më të ri. Pyetja e 5, cila ofertë është si asnjë tjetër, telefono gratis, fol pa merak, super natural, apo super rini ring, dhe si përgjigje përfundimtare të ti dhe dë super rini ring. Përgjigja juaj 100% e sakt. Dhe u kam përgjigje të jaftë qekur e parë për 250 euro.
pak kështu për informacion, si duket situata në universitetet tona, do më thëmë flasë për shkollën tuaj, për shumë. Mirë. Ka një lojë, më duket mua si kur studentët nuk kanë më, ka umbra e dëshira për të lexuar, më te për më duket si kur i shikojnë për kafenera, ose më sakë si kur e blenë diplomën, paguajnë pedagog. Jo, jo. Nuk duhet jemë, kuptonë, kështë informacion, se... të themi se do t'a quajtë gabuar. Po, sigurisht ka dhe individ veçantë që do më thënë mund të ashtujnë gjithë ditën duke ndenjur për kafene ose mund t'i marrin edhe diplomat për para, po shumë ica e marrin e djerës atë diplomë. Ashtu, në? Po. Ju në familjen tuaj, nga sa vetë bëni? Atër, familja ime përbëj për 4 vetësh, është babaj, mamaj dhe vllaj. Babaj si quhet? Caro. Caro? Po. Caro Metaj? Po. Është nga Tepelena? Ja, Caro Metaj është, në Vlorë. Se ka një fshat në Tepelen, Caro Metaj, nëse nuk ka rëndësi, po, ju kë keni zgjedhur si shoqërues sot? Unë sot kam ardhur me mamën time, në Shqipën. Po. Djali mamas. A? Kështu jeni, gjithë ju djemë, pas mamave, se këputemi në mes në babalarët, mama, mama, pse mos mire baban me vete? Babaj s'donë. Nuk donë të? Ja. A? Zonë babaj? Ja, ja. Edhe t'gjo mua, po edhe kokër e euro e babajt, kur të marrë qmimin, ha? Shumë bukur. Mami, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Ju, qëfar profesioni keni? Unë jam e vetë punësuar, kam një biznes, dvogël. Sa do i vogël këtë jetë? Pa. Gjithsesi, po qëfar është ajlo biznes, gjofë se duhet adim, roba kjepsi? Ja, jam këshu, kozmetike. A, kozmetike. Shumë bukur. Mirë. Uroj këtë mirë të sa më gjatë edhe unë ja dash versionin tim, s'ka dashu babaj. Që është ahi mua betë, mua më thoshtë e djali... Jo, jo, më lanë radhë mua, pra ndaj. A, për respekt. Pra ndaj. Se mua njerë që ra mua beti për të zgjedhu mi disë mamas dhe babajt, i thash, djali të unë do vi ku doj që të më thua ti. Të dua shumë baba, tha. Me kjo jam unë me fatë, thash të japë fatë dhe mirit. Mirë bërë, mirë bërë. Edhe, mirë që si ishte në njerë ideja për të vetë në e grope gëllqere, do më thoshtë djali i du ti i pari, se më do shumë baba. Nejse, gjithë si. Si në zure se ti e Alamet djali, shumë simpatik, që i vjen këtu të thosë se di diçka, ke lexuar, mos të zirë në gojë një vajzë. Nuk, dikush nuk e ka zënë një vend në zemrën të ndë, në cilë ti e thua, qërësin e humba, zdi se ku, ti do të mbetesh mbyllur këtu. Mendoj se është akoma erë. Çfarë është ore? Është akoma erë. Vetëm 18 vjeç, po. Çfarë bën akoma më ardhjal? Pse? 18 vjeç unë jam martuar, më ç'është ky muhabet? Po jo, martuar 18 vjeç, ja. Po gabim, dëgjoj mua edhe nxehu nga pak. Stërvitu pak. Gjithsesi, atëherë të kthehemi përsëri tek loja. Jemi në pyetjen e 6 për Edmirin. Pyetja është: Uafil, gjanë, baba, gjanë, aman, tu bëf, shaku banë. Kam sora bajtë këndon është lapë qepe? Po, sigurisht. Këndon? Po. Këndon? Po. Bukur. Atere, pyetja e 6 për Edmirin. Nëse një material është inox, do të thotë se nuk ftohet, nxehet, thyhet, ndryshket. Atëherë zakonisht inoksët përdoren në gatim, sepse është material i pandryshëm. Dhe përgjigje ime përfundimtare është dë ndryshke. Bravo, sakt. Sakt. Vazhdojmë me pyetjen e 7. Ju keni bërë tuaj në këto momente 350 euro. Pyetja e 7 për Edmirin. Kaligrafia është arti i portreteve, gdhëndjes në dru, shkrimit të dorës, punimit të vazove. Kaligrafia përdoret, do më thëmë, për daluar shkrimit të ndryshme të dorës. Dhe... Atëherë, përgjigje ime përfundimtare është në C, shkrimit të dorës. Dhe çfarë nuk kuptoje me kaligrafi? Atëherë, kaligrafia është një art i shkrimit të dorës, do më thëmë. Vjen nga greqishtja, kali, mirë, grafi, shkrim. Pra duhet shkruajtur? Mirë. Pa, një shkrim të dorës të mirë. Pra ishte një përgjigje e sakt nga Edmiri. Ka bërë të vetat 500 euro, shkojmë në pyetjen e 8. Terrier
është një rac qensh, delesh, lopësh, kuajsh. Atër jam dyshim i dis qensh dhe kuajsh. Atër mendoj se është qenë, pasi kam t'i gjuar për qenë të rrirë. Mos në zyta. Midis atyre që të dyshon, do t'jesh sak. Në të kundër pasaj, do të fillosh të përdorësh ndimat, të cilat jo më kot janë si element. Tërë do doja të përdoja ndimin e publikut. Ndimin e publikut. Publiku, pyetja është, terier, është një racë. A, qensh, B, delesh, C, lopësh, D, kuajsh. Në qovë se emi gati, votimi fillon tani. A 93% është kotë të flasim për të tjerat, lopët 7%, 0-0 të tjerat. Atëherë, konfirmoj dyshimin tim që është ratë si është. Përgjigje ime përfundimtar është A, qenë. Ke rritur qenë? Ja, s'ka. Ja, thjesht ke dëgjuar nga shoqëria. Ishit i saktë. Është ratë qenë shangleze. Kalojmë në pyetjen e 9 për Edmirin. Pyetja është, TNT, UPS dhe FedEx janë të njohura si kompani të kompjuterve, kompani ajrore, të postës së shpejt, apo të municionit? Atëherë, të treja këto kompani janë kompani shumë të njohura botërore, cilat bëjnë dërgesa, më thënë, janë kompani postare, përgjigje ime përfundimtare është nën C, të postës së shpejtë. Ke përdorur, ke postuar, apo si? Po, kam përdorur një nga këto kompani, do më thënë. Normale, përdoj sa ke vlanë në Kanada, du të kesh përdorur pa tjetër, përgjigja ishte e saktë. Me një përgjigje të sakt, keni përdorur ndërko ndihmën e publikut, keni dhe në dy ndimat të tjera të papërdorura. Pyetja e 10 është, Robert De Niro dhe Al Pacino kanë luajtur bashk në vetëm në një film, në dy filma, në pes filma, në tre filma. Janë dy aktorë shumë të mëdhenjë. Ajo, s'ka dyshim, ti mos atë thonë dhe unë. Njerë prej cilëve dhe shqiptarë. Bukur, kjo më pëlqeu. Edhe Al Pacino është shqiptarë, po do dalë pak më vonë. Se ka ndarë mëndjen akoma. A i është tek 50 me 50. Kremi tek përgjigja e pyetjes. Me filma mirë, shikon? Shikoj, shikoj. Shumë në një film nga këto që të kujtojt ku ka luajtur këta dy për shumë. Gjithse, do më thënë, jam adhuru si kinematografis, po nuk para i maj mend shumë mirë. Po, në një film, s'ka nevoj titulli, për shumë të më thuash qëfar marrëdhënie ka pas këta dy në film? Qëfë se kujtojsh? Tani nuk po më kujtojt. Dy shokë fëminie, që njëri për tyre bëhet policë, tjetëri që meret, do më thënë, me rrugën e krimit. Kujtoha tani një film ku ka luajtur. Nuk ka, gjithse si, të vim të përgjigja e pyetjes. Jam dëshim i dis 2 dhe 3 filma, dhe të përdor ndimën 50-50. 50 me 50 regjia, largoni dy versionet që janë më largë të saktës. Atëherë mendoj se në 3 filma kanë luajtur bashkë. Përgjigje ime përfundimtar është D, 3 filma. Unë e thash, mos unë zita. Mos unë zita. Sepse realisht mund të përdori edhe telefonoj një mikut, në qofë se shësishe i sigurt. Tjetra,
Mamaja erdi i tha, erdha fat për marrësi për Edmirin. Emrin e ke shumë të bukur Edmir, dhe të nxitohesh të vraposh. Sa lëndë ke lënë? Tre. Për vjesht, tre? Po. Edhe këtu, tre ishin. I ishe i sakt! Dhe ju, në të momente, keni dorë tuaj në prej, shumën prej, jini e 750 euro. Nuk është thjesht ideja se përballë kam një sfidant më të riun e milionerit ton. Por, e rëndësishme është ajo që qëndron në qëllimin dhe idenë e show-t. Të marrësh pjesë, targetohesh, por kur shikon që një përfaqësues i një moshe kaq të re, të vinë, të jetë përballë sfidës se një plotësori për të treguar një kulturë, për të treguar një nivel dijesh, tregon se me patjetër të gjithë duhet t'i kthejmë syt nga libri. Lexojmë, të bëjmë tona dijet dhe natyrisht kjo formë argëtimi na nxit për të lexuar dhe për të treguar këtë aftësi. Prandaj kam kënaqësi të veçantë që kam këtë djaloshin përballë meje. Dhe me emër kaq të bukur Edmir. Do pranoje ti si djalosh i ri të thoshim që emri nga Edmir ta bëj Lefter. Edhe të zgjidhje se të zgjidhe komësinë. Ja, për arsyen se kemi lindur shqiptar, kemi lindur dhe kemi jetuar në këtë tokë dhe nuk do të ndroja emrin dhe komësin time për asnjë arsye në botë. Bravo. Bravo. Do kthehemi tek pyetjet edhe njëkohësisht tek një përgjigje që u takon atyre shokëve dhe shoqeve të kursit, që Edmiri ditë e ecë mbi 1750 euro. Pyetja është: ku është bërë transplanti i parë i zemrës? Japoni, Afrikë e Jugut, Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi i Republikave Socialiste Sovjetike? Sigurisht që ka qenë një operacion shumë i rëndësishëm në gjithë historinë e njerëzimit, po nuk kam informacion se ku është bërë kjo transplant. Vendosë për dorë ndimën, telefonoj mikut. Qfar mish? Do telefonoj mikun tim emrimin. Emrimin. Emrimin? Emrim kjo dhe emër... emëron, qfar? Êshtë student? Êshtë student, po. Për informatikë dhe kjo? Jo, është student për stomatologi. Stomatologi. Atëre, bëjmë lidhje me emërimin. Çfarë viti është ky? Vit 4. Vit 4. E ke shop? Po. Është na Vlora dhe ky? Jo, jo. Është në Tibra. Mirë shumë. Aqë bukur. Alo? Alo? Mim Roma? Përshëndetje, emërim. Përshëndetje, Agron. Agron Laka jam, si jeni? Një falemderit urime për emisionit. Falemderit, emërim. Si ke qënë? Mirë, jo e mirë. Qëton studimet? Mirë, mirë, mirë. Ma thuaj në një gjithë të re për gojen, për dhëmbët. Si është po të dhëmë njeri shkull tjetrin? Falemderit, jam i duku përqillon me gjithë familjen këtu. Falemderit, në të momente për balë kam shokun tuaj, Edmirin. Është... ka kaluar kuotën e 1750 eurove. Është djalë që guxon, por një farë mënyre edhe di, ka lexuar. Dhe në këto momente ka ngelur dhe përdorë ndihmën e mikut. Dhe ka zgjedhur emërimin për ta ndihmuar për një përgjigje të saktë. Gjithsesi, kuptohet, uroj që të kesh një përgjigje për ta ndihmuar Edmirin. Keni 30 sekonda kohë për t'ju përgjigjur. Edmiri ju shtron pyetjen. Emrim, ku është bërë transplantimi parë i zemrës? Në Japoni, Afrikë të Jugut, SBA apo BRSS? Më duket se është bërë në
Afrikë të Jugut ose banë nga këto dyja, po se diku jam... Për kë je më i sigurt? Më duket se në Shëba më shumë i sigurt, tani nuk e di, nuk... Më duket se nga këto dyja, Edmir. Ok, faleminderit. Ne përdorëm telefonatën e Edmirit, por gjithsesi, ti mos u nxito. Atëherë midis Afrikës Jugut dhe Shëbas. 1750 euro e ketë garantuara, nuk i lëviz kush. Këtu në këto momente duhet të punoj pak aspekti psikologjik i studimit të një pyetje, duke u bazuar edhe tek një telefonat, e cila specifikoi dy vende. Kaq të ofron agroni. Atëherë, duke qenë se dhe përgjigje ti parë ishte Afrikë e Jugut, dhe nuk e di pse më duket dhe mua si përgjigje sakt, atëherë po zgjedh bën si përgjigje përfundimtare Afrikë e Jugut. Në përgjithësi kur themi telefonoj një mikut, e duke qenë se është edhe një profesion aty afër, do të thonë sepse mjekësia është, mjekësia e përgjithshme ka bërë, patjetër se është në vit 4. Dhe ai tha, kam dyshimin tek Afrika e Jugut dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mendoni se epiqendra jo thjesht e asaj që quhet demokraci botërore është Amerika, po Amerika në vetvete mbledh gjithë shkencëtarët më të mëdhenj të botës për të qenë ajo e para. Pse mos shkonte psikologjikisht përgjigja jote tek Shtetet Bashkuara të Amerikës, po shkoi tek Afrika e Jugut? Nuk e di, dhe kur po e lexoja në fillim pyetjen, sikur më duk sikur kisha lexuar diçka për Afrikën e Jugut, po nuk e di, nuk isha shumë i sigurt. Dhe megjithse edhe ai më pohoi këtë si alternativ, atëherë thash nxjedh Afrikën e Jugut. Megjithse edhe SBA-ja ishte kaq i sigurt që lojtën ka të kundërt me shokun. Jo, po duke qenë se dhe ai po kishte një farë dyshimi tek Afrika e Jugut, edhe unë thash më mirë po zgjedh Afrikën e Jugut. Një dorëdhëkitje për Edmirin të fortë. Kirurgu që bëri transplantin e parë të zemrës në dhjetor të vitit 1967, 3 vjet më parë, James Hardy kishte provuar që zemrën e shimpanzes ta transplantojnë njeriu në një njeriu të vdekur, por ky projekt kishte dështuar. Në një farë mënyre një lloj falënderimi i shkon edhe shokut tënd. Po, po, sigurisht. Por ti bëre një zgjedhje të zgjuar, se çuditërat nuk ndodhin gjithmonë në vendet më të zhvilluara. Të lumt. Të lumt, vazhdojmë me pyetjen e 12 ju në këtë moment e keni bërë tuaja 3000 euro, ndihmat janë ezauruar, të treja vin pyetjen e 12. Pyetja është: ankandi që fillon nga çmimi i lartë e të poshtë, gjersa të gjendet blerësi, njihet si ankand danez, francez, zviceran, apo holandez? Faktikisht nuk kam as lloj informacioni për këtë pyetje. Gjithashtu do ishte edhe kot të tentoja një nga alternativat, pasi nuk kam as dhe një lloj dyshimi se kush mund të jetë sakta. Ndaj mendoj se do ishte më mirë të tërhiqem. Përgjigja jote përfundimtare? Përgjigje ime përfundimtare është dëriqa. Treqa. Pra në këto momente, lëvtari jotë vendosi të dëriqet. Duke bërë të vetën shumën prej 3.000 euro. Por në qovë se do t'jepe alternativa, që duhet t'jepe një përgjigje, kush do t'ishte versioni jytë? Kuptojtë, bërna dy zimeve. Mendoj se do zgjidhja ankan danez. Pra do ishit për variantin danez. Po.
Të shikojmë në qofë se kjo alternativë që ju do jepit në rast se do ishte vetëmi alternativë, ishte sakt apo jo, shkëputemi për pak publicitet të rikëthemi sërish. Sërish të dashur miq në show-un ton. Përballë meje është një djalosh simpatik, Edmir Metaj. Deri në këtë moment bëri të vetën shumë prej 3000 eurove dhe në përgjigjen e 12 tërhiqet. Tërhiqet. Gjithsesi, nëse do ishte vetëm një alternativë përgjigjeje, Edmiri zgjodhi variantin A, variantin danez dhe unë të them bëre mirë që u tërhoqe, se përgjigjja ishte e pasaktë. Por kjo nuk do të thosë se 3000 euro për ju janë pak. Varianti sakt do ishte holandez. Unë të uroj suksese në shkollë dhe i përshëndesim edhe një herë. E fatin e mirë e ke duke patur dhe mamën në rrethe. E përshëndesim me mirin, do të ishte të pëlqyer. Bravo. Bravo. Por, kjo është loja, ky është show-un, ne vazhdojmë garën. Kemi 7 kandidatët e tjerë të cilët garojnë përsëri për sfidantin e radhës. Përsëri kthehemi tek pyetja për përgjigjen më të shpejtë. Jemi gati, regjia, pyetjet. Renditi këto versionit të sistemit operativ Windows duke filluar nga më i voni. Vista Windows 7 2000 XP. Të shikojmë. O, regjia në ndimoni për renditjen e sakt. Windows 7 Vista XP 2000. Më i shpejti kush është? Letar Balça, Tiran. Vista erdhe, Vista erdhe. Shkojmë. Natë emocionesh dhe vazhdojmë me sfidantin e radhës. Përballë meje është një djalosh tepër simpatik, syze t'i japin patjetër një nur tjetër. Quhet Bledar Valça. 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 Vjen nga Tirana, i diplomuar në Fakultetin Ekonomik, po ashtu dhe Bledar Valça, të tjerat ngelen për show-un e radhës. Megjithatë, është shenjë mirë. Të dashur miq, përpara këtij gongu jemi detyruar ta respektojmë. Që të gjithë, gjithsesi, Shtëpia Milionerit ju fton sërish të hënën tjetër në po të njëjtën orë, 21. Deri atëherë, miru takofshim. Traffic, a Sony Pictures Entertainment Company.